Çmimi i karburanteve ka shënuar sërish një rekord të ri në tregun shqiptar. Një litër naftë blihet me 189 lekë, ndërsa një litër benzin me 191 lekë, duke pësuar të dyja një rritje me 4 lekë. Sipas ekspertëve të hidrokarbureve, rritja e çmimit të arit të zi në bursa ka dhënë me njëherë efektin edhe në tregun vendas. Një zhvillim i tillë sipas tyre pritej pas ndalimit të eksportit të naftës nga ana e Iranit për Britaninë dhe Francën, që u pasua me rritjen më të madhe të naftës gjatë 9 muajve të fundit në bursa. Në New York, një fuqi naftë u kuotua me 107 dollar, ndërkohë që në atë të Londrës, një fuqi naftë kushton 123 dollar. Një element tjetër që ka dhënë përsëri efekt në rritjen e karburanteve në tregun e brendshëm është edhe forcimi i dollarit. Në tregun ton valutor, dollari është luhatur gjatë kësaj jave në kuotat 104 dhe 106 lekë. Sipas Shoqatës së Hidrokarbureve, pritet që çmimi i karburantit të vijojë me një tendencë rritëse edhe për dy javët e ardhshme, por asgjë nuk është e sigurt për sa kohë gjithçka varet nga çmimet në bursat e huaja.